Kthehemi bashkë në studio, do të flasim për një temë shumë të veçantë në këtë pjesë të tretë të emisionit. Pavarësisht teknologjisë, zhvillimeve, epokave të ndryshme, rrymave që ja lënë vendin njëra tjetrës, duket se interesi për nudën nuk do të zbehet kur. Ndaj këtë pjesë të emisionit ja kemi dedikuar artit të nudës. Kam dy të ftuara shumë të veçanta, prezantoj për ju Adriana Puleshi, piktore. Adrian, përshëndetje, mirë se vjen, kënaqësi që ju kemi këtu. A ke zbukuruar studion në fakt me këto piktura fantastike që na ke sjellë dhe që me kalimin e kohës do të na tregosh më shumë. Dhe gjithashtu Angela Shkurta Fotografe, Angela, përshëndetje. Përshëndetje. Përpara se të nisim bisedën, ndjekim bashkë një insert që kemi përgatitur për artin e nudës dhe kthehemi një herë në studio. Pavarësisht teknologjisë, zhvillimeve, epokave që ndërohen, e rrymave që ja lënë vendin njëra tjetrës, interesi për nudot nuk do të zbehet kurrë. Nuduja do të ekzistojë sa të ekzistojë njeriu dhe për sa kohë që njeriu do të jetë artist. Kështu shprehi dikur në një intervistë Viktori i njohur Max Velo. E në fakt interesi për të duket se kalon çdo kohë e bëhet universal. Nuduja shpesh herë bëhet shumë e diskutuar, por kur ajo trajtohet në art, pëlqehet. Joshja e artit me trupin e zhveshur daton mbase prej fillesave të njerëzit në tokë, aq sa ka ardhur e dëshmuar përmes një statuje të vogël prej 11 cm të një trupi të kolm e të lakuriqësisë një gruaje të njohur si Venera, një nudo që flet të paktën mbi 25.000 vjet histori të pranisë së saj në art. Të tjera figura që përfaqësonin hyni pjellore, të gjetura prej gërmimeve arkeologjike, u pagëzuan si të tilla Venera, perëndesha e zhveshur, të cilat i gjejmë në artin Babilonas e në atë të Egjiptit të lashtë, të tjera shpesh në poza qartësisht seksuale, vijnë nga tempuj indian e po ashtu edhe nga gdhëndje në dru të artit japonez. Praxiteli ishte i pari që i hoqi cohën me të cilën buloheshin deri atëherë perëndeshat greke, duke krijuar të parën skulptur nudo femërore të Afroditës së Knidusit. Ishte ky hapi i parë që e ktheu më pas në dukuri të zakonshme nudën femërore në artin helen. Eroticizmi u bë shumë i ndjeshëm në piktura si Venera e fjetur e Girgones. Apo me zgjimin e epsheve, por të çon drejt të kuptuarit të ri dhe ma gjepses me misterin që mban trupi njeriut në kërkim të të pandalshmes, të përsosmëris, për të ndjerë pa krijues. Adrian, duket se nuk kanë qenë fillime fort të lehta për artin e nudës në Shqipëri. Ju vetë si kujtoni fillimet e para kur keni filluar të merreni me këtë punë? Po,
Unë kam varuar akademin në 1987, më thënë ishe fundi dhe kishe një loj sputje, kështu që të them që kam punuar në UDO dhe atere, pa në një problem, po isha thjesht një student dhe punonim në model, por më tërhoqi dhe kur mbaruava shkollën, dëshira ta vazhdoja të punoja, por duheshin modele, dhe kështu që me një dy shoqe gjenim goca dhe i paguanim, na rinim model dhe filluan punonim si në shkollë, me të studionim, pikturonim, që mos ta ndalnim atë që kishim që gati nga shkolla. Kështu që është çështje pasioni, se gjithmonë njeriu e gjen rrugën për të edhe vullnet. Çfarë ju tërhoqi në veçantitë e Arti në UDO-s? Shiko, arti është i mrekullueshëm i tëri dhe unë natyrisht pikturoj nudo, pikturoj shumë gjëra, po kryesisht nudoja, më duket sikur përmbledh të gjitha. Nuk është thjesht një trup njeriu, sidomos nudo femërore, po është një thjesht krijim i botës, çdo gjë aty varet, ka një fuqi të madhe të jashtëzakonshme. Është një formë përkryer e mrekullueshme që ka shumë funksione përveç formës së bukur. Dhe kur hynë e studion dhe pikturon dhe gjithmonë shef format të ndryshme, raporte, ngjyra të ndryshme, karaktere të ndryshme, zbulon dhe vetëm zbulon dhe nuk mbaron kjo punë. Dhe derisa arrin, domethënë u bën vite të tëra që po punoj, dhe arrin një lloj dhe konceptualiteti të nudës. Nuk jem ajo që ndiqje fillimisht në mënyrë strikte çdo gjë që shef, por tani fillon e koncepton në mënyrë më të përgjithshme dhe del më te një karakter më i qartë, më pak fjalë, kur thonë, më pak sende, si ta them, më pak gjëra dhe se kjo vjen vetëm nga puna dhe nga njohja e mirë e trupit të njeriu, nga një lloj stërvitje e vazhdueshme që të çon në një lloj konceptualiteti. Çfarë ndjen dhe çfarë kupton kur shikon pikturat e tua të para disa viteve me ato dhe me artin që hedh tani? Po, unë këtu kam sjell dy piktura që janë me distancë kohore. Perfekt. Kjo është e 1992-shit, kjo është e 2021-shit. 1992, po eksakt, piktura që po shohim tani në ekran dhe 2021. Nuk them që kam qenë jam më e mirë tani apo më e mirë atëherë. Domethënë, mua m'pëlqejnë të dyja kohët, por unë jam një Adrian ndryshe, pak më ndryshe atëherë, më pak më e ndrojtur, pak penelatët pak më të ëmbla, jo aq dramatike apo kontrastive, si që është kjo nudo e 2021. Do me thonë, ndryshon pak temperamenti, mosha, eksperienca, gjitha të bëjnë që të... Duhet se ka ndryshuar dhe tendenca në zgjedhjen e koloreve gjatë viteve të fundit për të vjen në kohën. Pa e kuptuar vjen vetë vetë ju, duke punuar dhe duke u bërë më dekorativ në ngjyrë. Ka disa ngjyra që më shumë të tërheqen? Po, pëlqejnë këto ngjyrat bazike që është e verdha, e kuqja, e bluja, që dhe ne jam sëmë dhe nxënës dhe themi që këto janë ngjyrat kryesore, po ato formojnë një, më pëlqejnë kontrasti, e verdha më pëlqejnë shumë, e plot, bluja, e kuqja, po dhe tonalitet tjera nuk bëjmë për jashtim. Varet nga gjendja ime shpirtërore dhe nga momenti drita. Kush është frymëzimi më i madh në moment kur nis të bësh një pikturë të tillë? Po, tani varet nga momenti që jese, jo gjithmonë jemi të frymëzuar, po frymëzimi vjen edhe duke punuar vazhdimisht, mbarset, dhe në fakt, sikur e ke brënda, ashtu mendon sikur s'ke frymëzim, por kur prek penelat, vëtë e lajnë atje, shef modelin, fillon edhe ndizën motorat, edhe kështu që, po ka natyrisht që jo çdo herë jemi një lloj, natyrisht që ka dallime disa herë më të frymëzuar, as vetë nuk e di se kur jam e frymëzuar. Kur jam e lumtur, kur jam e lumtur, nuk e di. Ndryshon. Diçka pasqyrohet në piktura, brëndshme shumë. Ndryshon sipas anës tuaj shpirtërore dhe emocionale. Ka shumë dojana brëndshme. Ndoshta është kryesorja ajo. Perfekt. Ndërkohë do të kalem pak te Angela. Angela, ne folëm për pikturën, tani do ta kalem vëmendjen pak tek fotografia. Më tregu si ke nisur ti. Fotografia për mua ka filluar shumë herët, kam qenë shumë e vogël. Po thuaj se gjatë gjithë kohës më pëlqente shumë pjesa e fotografisë, e editimit të fotove. Dhe tamam filloi kur lindi mbesa ime, që bashkë me motrën, se më punoj bashkë me motrën në studion time, filloi që e morëm shumë seriosisht. Brënda një natën, ne vendosëm që do hapim studion,
Dhe pikërisht dhe emrin e studios unë kam marrë nga Mbesa, që mban emrin e saj. Dhe më pas filloi çdo ditë edhe më shumë që shtohej që njerëzit e pëlqenin punën time. Dhe kishte goxha kërkesa. Nisi kështu me foton e të voglës të Mbesës dhe tani më ke kaluar në një lloj arti tjetër. Po. Pjesa tjetër që unë merrem në studio përveç bebeve është pjesa e shtazaneve, e çifteve. Dhe dua të ndalem pak te pjesa e shtazaneve. Ja jemi ndërkohë duke ndjekur disa foto të tua. Po. Këto janë disa shtazane që kanë dashur të ekspozonin pjesën e barkut, sepse në pjesë ekspozimi është akoma dhe më e bukur mënyra se si ato tregojnë se çfarë kanë brenda atyre, çfarë jetë do sjellin. Të katër hequr e ke parë të vështirë, si ka nisur në fillim? Vinte më shumë nga kërkesat e klientëve? Në fillim ishin vajzat që vinin dhe donin të bënin setet e tyre fotografike dhe kërkonin të shfaqnin një pjesë mbase të trupit të tyre, duke qenë se edhe momenti ishte shumë intim, shumë personale. Gjithmonë gocat kërkonin që të tregojnë, që të tregojnë pjesën e barkut. Duan që ta nxjerrin sa më shumë në pasta të madhe kanë barkun, sa ai është rritur. Dhe ka një pjesë të vogël që ato tërhiqen. Jo të gjitha gocat duan që të ekspozohen, që të nxjerrin pjesët e trupit, sepse është bashorti që i tërheq shumë veshin, duke i thënë që nuk mund ta nxjerrin këtë pjesë të trupit, kaq shumë, kaq hapur. Ose pjesa tjetër i bëjnë, ka shumë goca që i bëjnë, por që nuk kanë dëshirën për t'i ekspozuar. Nuk lejojnë. As t'i postojmë nëpër rrjetet sociale. Kërkojnë vetëm t'i kenë për veten e tyre një kujtim. Duan një kujtim të bukur të trupit të tyre në këtë lloj forme. Sepse është një gjë që nuk përsëritet gjithmonë, nuk ndodh gjithmonë që nuk i di sa shtazani do kesh në jetë, kështu që duken se është dhe moment që është ajo që theti që nuk do të përsëritet përjetësisht gjatë gjithë kohës, duken se duan të ruajnë diçka intime dhe diçka personale ku mund të ekspozojnë edhe trupin e tyre. A e ndjen që me kalimin e kohës po kalohen këto kompleksitete dhe këto frikra? Jashtëzakonisht shumë, duke krahasuar me fillimet që un kam hapur studion dhe tani është një ndryshim shumë i madh. Gocat në fillim ishin shumë të ndrojtura, kupton? Ose më e marrin më mirë me Instagramin, duke qenë se ka më shumë pjesë njerëzish që e ndjekin rrjeteve sociale, vërtet. Po. Në momentin që un postoj një foto, postoja më parë një foto të një goce të zhveshur ose me një fustan të hedhur që i kishin dalë shumë pjesët e trupit, automatikisht ishte çfarë është kjo? Kjo nuk është normale. Ishin komente shumë negative. Ndërsa në ditët e sotme është ajo pjesa shumë e bukur. Është jashtëzakonisht shumë e bukur si foto, por është pak ekspozuar. Do duhet të bësh pak kujdes për të ruajtur një ekuilibër të mirë midis një fotografie që është art dhe që ekspozon nga trupi dhe nga ana tjetër të mos kalojmë në gati në lakurisi të tepërt ose banalitet. Mendoj se te një shtazane nuk shikohet kjo pjesa. Është shumë larg nga pjesa e kësaj teme, sepse një shtazane tregon një qënje që ka brënda në trup. Është fisnikërisht, Adriana. Ajo po sjell një jetë në jetë, jo të shikohet në anën negative. Perfekt. Është shumë gjë e gabuar, mendoj, është mendim... Adrian, ti si e ke ndjerë në fillim fare, ka patur një lloj mentaliteti deri diku konservator, kur shikonin pikturat e tua? Pa tjetër, ka pasur, po... Ndoshta mua direkt nuk më kanë thënë, se... Por edhe e kam marrë vesh. Ndryshe nga mua. Po si atë se mua ma thon drejt. Jo, ne kemi pas rrjete sociale. Edhe i mbanim pikturat dhe ja tregonim kolegëve, me kolegët s'ka asnjë problem. Mund të vinte një fjalë që kalonte tepër nga ato njerëzit e shtëpisë, fare fisin po këto po. Edhe se nuk është se nxirim në rrjete, s'kishim ku të nxirim. Në ekspozita pastaj, në ekspozita. Si do që tjetë vinë piktore ardashës, po kishte, natyrisht kishte shumë të egzageruara, shumë guxim shmeke, të thëna bukur, po me një lloj. Po tashi, si sot edhe Angela, janë mësuar njerëzit sepse kanë marrë aq shumë informacion, sa që tani i kërkojnë të tërë të marrin pjesë, të jenë protagonist, jo thjesht të shohin, do të jenë dhe modele, dhe është gjithë shumë e bukur. Ndash në fotografi, po dhe në pikturë, ka gjë më të mirë se sa të përjetësosh trupin tënd në një moshë shumë bukur, që s'do dhimë më prapa e moshë, edhe ta kesh një nudo, si që kanë ato aristokratët në për ato kështjelat e tyre, portretet, apo si që kanë dhejtë. Kërkojnë t'i ruajnë, për shumë si që ndodhte në rastin e fotografive që po fliste Angela, që i bëjnë fotot, por kërkojnë t'i ruajnë shumë për vete. Është dhe problemi familjare. Pra për vetë o të arruen që fëse e martë apo në shpinë e tyre, po ka njërës shumë të ndryshmë, ka ndodhë fakt, kam bërë modele me
dhe e ka marë, pasaj të lutem, ma soli, ma mbulotha, se më vjen buri nuk a shuje për këshu. Edhe, më thënë, më ka ndodhur dhe kjo, më ka ndodhur dhe më ka ardhe keq, që ta, sepse prishet piktura, nuk ka kuptim, dhe më thënë. Ajo, që të bëhet gjith... një artë, një vepër dhe të shëndrojë mbuluar gjithë në gjithë kosë. Ta, për ta ri pikturosh, pasaj, ta mbulosh, dhe më thënë, i bje bësh, nuk e di, dhe më për mu ishe shumë e të mershme. Dhe unë, në fakt, nuk e mbulova. Unë thisht i vura, pra një loj instalacion, i vura ca si copra të prera për sipër, se më vinte keq, prishja punën time. Ta shkur të duash ashosh, mund t'i bëra një loj instalacioni me veshje shu sipër, dhe bëra një loj kështu. Kamuflimi të lezetëm. Gjeta një kompromisë. Një kompromisë. Prishja dhe vetën time, se do më zdo isha unë mirë, thësa. E vërtet, ndjek. Angela, dhe ti e ke ndjeri, kanë bërë fotot edhe pas te kanë kërkuar në basi janë tërheqër dëri dikush. Bile, stas nuk i lajnë ato fotot, i kanë kështë t'imbaj vetëm në telefon, janë gjithë kohës që i drejtojnë bashkëshorët, do t'imbaj vetëm në telefon, shkuma vetë, nuk i lajnë, nuk i publikoj. E kanë, është shumë mentalitet për të gjithë. Mentalitet pa konservator, me shpesën që do vim duke u rregulluar me kalimin e kohës, duke u zbutur, edhe fakti që bëhen tema të tilla, panele të tilla dhe që flitet, duket se do të vinë një rrymë edhe një lloj fryme tjetër. Adrian, keni nisur me ekspozitën e parë në Tiranë, më pas në vende të tjera, në Durrës, po Gradec, Berat, si keni parë vlerësimin e artit të Nudos? Po, ekspozita shumë të mira kanë qënë. Në Tiranë nisi kur isha studentem, duket se me më nishë ekspozita pranverës, por nuk mora pjesë me Nudën. Me Nudo mora pjesë kur bëra ekspozitën ti me të parë personale, në Palatën e Kulturës, dhe me që u përmëndu Max Velo, ma ka inauguru dhe ka mbajt fjallë në hapis Maxi Velo, sepse kishe me adhuron të artin tim, më ka përkrau shumë në odo ko, dhe kam hapë vetë me Nudo, sepse, si që thash, mora modele shumë edhe që rria punoja dhe dal nga dal ato dollën bukur, disa nga ato i zgjodha dhe hapa ekspozitën time të parë personale që ishte kryesisht me Nudo. Kisha edhe gjëra të tjera, po kryesisht ajo. Dhe shpritur, mua më zhduk se u shpritur mirë. Shpritur mirë. Shumë është dukur, po tashi se që thuvet mbrapa. Nuk duhet të vëmendja tek ato që thuvet mbrapa. Unë kam një tip që vazhdoj për para, dhe kam atë pasionin tim edhe nuk dëgjoj fare qa thuvet, qa s'thuvet. Dirsa një gjë e bën me shumë dashuri, me shumë pasion, a rrinë dal nga dal i bindësh njerëzit që ti po bën diçka të mirë, nuk ka lidhje dhe me thënë me ato mëndësit. Cila ka qenë një ndër ekspozitat e tua më të rëndësishme gjithë gjithë viteve? Po, kam pas disa, shumë të bukra, dhe zakonisht ekspozitat që kam bërë Tiranë janë këtu dhe në festa, disa nga këto, po këto, po më interesante ka qenë se takova dhe Ibrahim Kodrën Milano. Ibrahim Kodrën. Në 2002. Në 2002. Po, pata fatin që të shkoja në një ekspozit atje, dhe aty është një galeri që nuk e dim, duhet është mbyllë tani, që quaj Saseti Kultura. Të galerinë e mbanin në një grup piktorsh italian, donin të mbanin, sepse edhe aty po mbylleshin galerit, sepse tregu është bërë shumë i ashpër dhe po ktheheshin në dyqane mode ta zëm. E ato mundoheshin të mbanin vullnetarisht duke paguar ato qërat, dhe aty në atë galeri, që ishte edhe Kodra një nga ata, kam për një ekspozit. Dhe ishte gjë më e bukur që edhe fjalën e hapjes e mbajti Ibrahim Kodra dhe kemi ne 8 ditë, sidomos 8 netë të tëra me maestro në ma, se shu i thoshi maestro, që ka qënë një nga gjërat më të bukra. Kemi shkëmbu dhe dhurata, unë diçka në një pjatë një nudo të pikturuar, kursa im ka dhënë në një karton, një vizatim të një lule me emrin tim. Dhe kam aty në shpi. Këtim shumë. Po, kemi pasin. Si vjen sot arti i nudos në Shqipëri, por jo vetëm, si janë dhe tendensat kërësore në botë? Po tani ka aq shumë rryma dhe aq shumë e pasur është dhe është e çuditshme, domethënë Nudo është një fjalë, po interpretimet janë me qindra, domethënë në çdo njeri apo shtet apo ka shumë realizëm tashi, ka fillu prapë arti realist apo hiperrealist. E shof kështu, sidomos më informon Instagrami që është bërë një nga dritaret e që shof artin se ç'bëhet në botë. Ka shumë kombinime, dhe më thënë nuk është thjesht Nudo, po tani futen dhe efekte e teknologjisë që kryojnë gjëndjet të tjera, që jo vetëm me penel, të cilat janë bërë të pranushme, sepse ne jemi piktorë klasik, punojmë në telave, me njyra, unë aty të ka jo do ngelem. Kam bërë dhe eksperimente, po
Kur thua kam bërë eksperimente? Jo, eksperimente i bëj prapë me material. Me material. Në kuptimin që punoj me spray, me gazeta, me letra, me litar, në gjithë bëj presë. Më thënë të gjitha i kam provuar, sepse është një... Fundi arti është kënaqësi, është diçka e brëndshme. Ne në atë moment si japim llogari njeriu, do të thonë, është shumë personal. Pastaj duam të ta ekspozojmë, duam dhe të marrim edhe atë duart rokitin apo nuk e di. Kështu që është një larmi, një mrekulli, por megjithatë disa pika ngelen në botë që neve edhe i referohemi. Një referohemi. Që janë për mua dhe për ndoshta për brezin tim, ka ngelur, ndoshta nga që vetë nga shkolla, tek ato impresionistët, te fillimi i shekullit 20, fundi i shekullit 19, që fillun ato shkëputja nga klasicizmi, dhe sërta ato bën një heroizm madh, që dolën në këto, dolën në dritë, piktura filloj të dalin në dritë, fillojnë të punojnë në model, të punojnë në mënyrë impresive, në njollat direkte, pa o përpunu shumë, dhe për mua ato ngelen prap një shtyllë fort, të cilët them se formizohen prap artistët, sepse ato dhanë atë dritën e lirisë në art. Dritën e lirisë në art. Po, së shkollaj, edhe arti ka pas ato ndalimet e veta, jo vetëm në Shqipëri, po... Kuda? Angela, ti e ke ndjerë dëshirën që ti ekspozosh ato punë të bukura që ke bërë me vajzat shtatzana, me një pjesë të trupit të tyre të ekspozuar. Sigurisht që po, dhe i kërkoj gjithmonë gocave, sepse përpara se të publikoj një foto, jam gjithmonë a mundem ta publikoj këtë foto? Asnjëherë nuk publikohet asnjë foto pa miratimin e klientit. Kështu që gocat në përgjithësi të ndaloj rreptësisht për fotot e zhveshura, ndërsa fotot kur janë me fustan apo që kanë diçka të veshur, nuk e kanë problem. Ka një foto ose një mash që diçka të ka impresionuar më shumë krahasuar me të tjerat? Në pjesën e fotografive që ke bërë? Është në përgjithësi të fotoja bardhezi. Fotot bardhezi kryon një lloj tjetër efekti, sepse është tipike memory. Ti e pa të ide në një kujtimi që do ngeli përjetësisht në mëndjen e të gjithve. Sidomos tek pjesa e shtatzaneve. Tek pjesa e vajzave shtatzane. Ndërkaj që një piktur në gjithë këto vite, që ke hedhur artin tënd, por që ditë shkat ka shënjuar më shumë krasuar me të tjera, ta për shë e vështirë të zgjedhësh mes artit të bërë në shumë ka. Atere, për me qemi tek nudo, sepse unë kam dhe piktura tjera që si janë nudo, që më kanë... Po, me që jemi të nudo, jo se më ka ngella jo si piktur, po si moment realizimi, a ka i qënë e veçam ndryshe, sepse kam pikturuar nudo, dal vivo, me njerës që shifnin. Dhe në kjo ishe një festival e arti që bënë në Porto Palermo, në Art Contact, dhe unë aty isha ekspozuar 12 nudo, të një nga salat e Kalasa Alipashës, dhe një vajzë, ndeti model, nudo, jo fare, i vun dhe një masë të fytyrë që mos... Dhe unë e kam pikturu direkt. Kjo ishe një... edhe njerëzit vizitorët hynin. Dhe për që di, asë një se reagoj keq. Ju dukë shumë normale, ndoshe ishe dhe ko plajji, edhe njerëzit rinë me roba banjo dhe nuk ndjej. Kjo ishe edhe emocionante shumë për mua, se edhe ndërko kisha dhe kamerat mrapa, se nuk punoj me kamera mrapa, punoj në qetësim time, ka qënë e veçantë në mënyrën e pikturumit. Pasaj ka plot piktura që kanë lënë breza. Përgjithsisht, në shtëpinë tënde, në ambientet e tua, mban të vendosura shumë prej pikturave të tua? Po, mbaj, ja kjo për shumë, këtë e kisha, sepse e kam shumë si, e që është nga fillim, e kam pak si me e duat. Ka një lloj peshe emocionale, sepse vjen këtu edhe për parë shumë vite. Pasqyron atë, po, mbaj. Kur shikon një piktur të përpara aq viteve, qëfar kupton se ka ndryshuar, ose qëfar mendon se ke përjetuar në atë periud? Se unë duaj që të bëjmë edhe për telesikuesit një loj diferencje me zdi veprave që nga kemi si është komplet mosha, koha, shëqëria, do më janë gjitha, është një periud që zvjen kur më, dhe unë jam ajo e atyre viteve, dhe në vazhdimësi, që jetë ashto, ashto, ose hiqë, edhe hari për shumë në një pikturim që dalohet që është stilim, pra, po të shosh penelatat dhe shkasin, por këtu jam me raporte më dekorative, pëse vjen dhe t'ju. Po, unë këtu më kujtojtë se qarë ndodhja të ditë, si
bë kjo piktur, sepse... E kujton gjithçka. Po piktura është ditar. Mm-hmm. Nuk është thjesht që ngjarja, domethënë është një lloj pike që ajo ditë nuk harohet. Shumë ditë tjera ndryshe janë fshirë komplet. Kurse nga piktura un kam ditarin e asaj, sidomos kur kjo disa piktura kanë ngjarje. Si kjo, për shumë, që ka qenë me ngjarje. Ka qenë një pikturë me ngjarje. Jo se të shnodhin në kushe di se qarë, po ja, vumë ato modelet, aty të dhoma, ishe e këtë frigoriferi, mm-hmm. putavo të avë këte i mrapa, si sa jova, këtë pasturën e futa vetë, sepse ishe muri bosh dhe bëra, një bura, dhe një, mm-hmm. bura vetë që të kompozohet, dhe me thamë, se më dilë të kompozimi pak bosh aty, më thënë në moment, shu, modelet i kisha të gatshme të dyja. Shusha? I bashkova bashkë se s'kisha tela tjetër, se thash njërën të bënë një tela, tjetër një. Që menduar të bënë një të ndryshma. Me që s'kisha dy tela, u mm-hmm. bënë një kompozime këtë rast. U kryua një... Wow, e kryua një skenë. Ndërsa, ideja kjo është një ekspresivitet, një model shumë i bukur, që më pëlqeu shumë, dhe është një pikturë shumë e shpejtë, që kam realizuar shumë shpejt dhe shumë me emocion, pasi ishte një lëvizje shumë e bukur, kisha pikturuar gjithë ditën dhe isha e lodhur dhe mendova se s'kisha fuqi, po ajo lëvizja që kishte ky model saq më pëlqeu ai shumë sa që muri ndezën prapë energjitë, që kjo ishte një pikturë e bërë tepër shpejt, fuqishëm dhe furishëm. Do të thënë, ka secila veçantinë dhe kujtimet me të cilat i lidhe dhe momentet kur i ke pikturuar. Dua të kthehem edhe një herë tek ekspozita e Milanos në vitin 2002, ju e përmendët me Ibrahim Kodrën dhe më that pak për ato pak dhurata që keni shkëmbyer. Nga ana tjetër, folet edhe për rëndësinë që ka Duart Rukitja ose komentet që merren nga njerëzit që e dëshmojnë artin tuaj edhe lëvdojnë punën tuaj. Të kujtohet një koment ose diçka që ai ka bërë për ju kur ka parë veprat e tuaja? Po, unë e pyeta edhe vetë, thash si mendon, sepse ishte punën te mjeshtë në salla kryesore. Edhe si ju duket arti im? A ja vlen të vazhdoj apo nuk bëj? Jo, tha Adriana, si mënyrë, tha, ke pikturat bukre, tha, që rinë bukur në për mure, në për, do ishe mirë që njerëzit t'i blinin, sepse ti jep energji, jep gëzim, ke ngjyra shumë të mira dhe energji pozitive. Këtë më tha, dhe do ishin shumë të lumtur ata që do t'i kishin në për mure këto piktura. Perfekt. Pasaj kemë bërë mua bete të tjera që, për shumë, një nga me që dhe goca është në fillim, një nga gjërat që ma tha porosi dhe që unë nuk e kisha zbatuar, ishte tha çdo ekspozitë që bënda, duhet të vinë gazetarët, duhet të filmohet, apo të... sepse në qofë se ti nuk ke marrë gazetar, apo nuk e marrë shtypin të vi, ti zërë se ke bërë atë ekspozitë. Dhe unë më kishin një kur disa të tila, që kisha bërë në mënyrë shoqërore, në ambjete... Pa zhurmën e duhur. Pa mm-hmm. media. Kështu që kjo është e këshillë nga Ibrahim Kodrë. Njëmësimi mirë për ekspozitat, ekspozitat të vazhdim. Edhe pasaj, nga që kam qenë qik modeste dhe jam, edhe nuk para e marrë shumë me reklamën. Ja, në kalim në kohës gjatë po ndryshojnë, dhe ndaj po ndryshojnë ja, të bërë zhurma e të prima e duhur. Adrian, shumë falem derit, këna isi që kisha në studi. Angela, falem derit dhe sa më shumë sukses. Mirë, ne kemi ardhur shumë në fund e emisionit për ditën e sot me bashkë. Shihemi si çdo ditë nga e hënanë të premte në orën 18:00, vetëm në studion tonë të pas ditës. Jeto me orën. Falem derit që në ndojshet.